pjesëmarrës të kësaj mbrëmje poetike. Ju falenderoj që ju përgjigjet ftesës së organizatorëve të kësaj veprimtarie. Si fjerak dhe si mësues letërsie, dhe kam ndjekur prej gati gjysmë shekulli jetën letrare, e solide letërsisë në tërësi dhe të poezisë në veçanti të qytetit tonë, brenda vetes më ka ngacmuar mendimi e dëshira të bëj një veprimtari si kjo e sotme. Por të organizohesh e të përzgjedhësh materialin për një mbrëmje poetike të kësaj natyre, bashkë në vetvete përgjegjësinë sikur po harton një antologji poetike. Punë kjo sa e vështira që dhe e bukur. Lulet që do të përzgjedhësh nga kopshti poetik do të jenë nga më të bukurat e ati kopshti të begatë dhe shumë ngjyrësh. Përzgjedhja është gjithnjë e diskutueshme dhe e paragjykueshme, po të marrim parasysh shijet dhe preferencat e njerëzve, formimi dhe dëshirat e tyre. Plekse natyrshëm qëndrimet objektive me ato subjektive për përgatitësit e një veprimtarie si kjo. Sado me seriozitet, me kompetencë e përkushtim të kesh punuar, asnjëherë nuk arrin më të mirën. Përzgjedhësi i vërtet është koha që se askush tjetër për përzgjedhjen më të saktë e më objektive jep verdiktin e vlerave të vërteta e të mirëfillta. Vështirësia më e madhe ka qenë qëndrimi dhe zgjedhja e poetëve fjerak që tashmë s'janë drurë të veçuar, që shfaqen në një korije, por janë bërë një pyll poetik ku duhet të orientohesh dhe të dish të shënosh ato pemë që kanë zënë frutat. Nuk e di sa të saktë kemi bërë këtë punë, por i bindur se nisë që të plotësohet një poshtllëk, një zbrastir që jeta letrare artistike e qytetit tonë e kërkon të bëhet. Ndoshta si ndasëm që pa dashur haron në një mik të respektuar të aftosh, e më pas i kërkon ndjesë për gabimin që ke bërë, edhe në mbrëmjen e sotme kjo gjë mund të ndodhë. Kjo është përpjekja e parë që bëhet për të realizuar fllatin e lirikave muzikale. I bindur se mbrëmje të tilla edhe për poetë të veçantë, çdo vlera që qyteti ynë nuk i ka pak mund të bëhet. Në këtë mbrëmje na nderojmë me pranin lektyre dhe personalitete të jetës artistike dhe letrare të vendit tonë, si zonja Roza Anagrosi, e cila është një aktore e shquar dhe me kontributet më dha në skenën dhe në teatrin tonë kombëtar. Mjeshtri i fjalës artistike që me zërin e tij të ngrohtë të mërten, zoti Agim Xheka, shkrimtari dhe studiusi Nasho Jorgaç. I falenderoj ata që në mënyrë të veçantë dhe trupën e teatrit Bylis me drejtuesin e tyre të rinë detyrë, po me përvojë të gjatë aktoriale Astrid Hasani. Një falënderim të veçantë do të bëja për kryetarin e bashkisë zotin Armando Subashi, që kërkon me ngulm që jeta kulturore dhe artistike të ngrihet në nivele kombëtare. Për arsye pune, ai nuk mundi të vinte, por këtë aktivitet e ka ndjekur me interes për të realizuar. Falenderoj zonjën Evis Sema, kryetarin e Këshillit Bashkiak, që na nderon me pjesëmarrjen e saj sonte. S'mund të realizojë kjo mbrëmje pa ndihmën e vyer të drejtuesit të Drejtorisë së Artit dhe Kulturës, zotit Agron Xoza, pa ndihmën e vyer të Pandit, të Mjorës, të Anilës, të motrave Mile, për dashamirësin dhe drejtuesin e parë të Apolonisë, Arian Dimon, të cilët i falenderoj nga zemra që dhanë kontributin e tyre për organizimin e kësaj veprimtarie. Atëherë le ta ndjekim këtë veprimtari, ju falenderoj të gjithëve që erdhët. Per
Si legjende gjallë, udhëve të fjerit, shfaqet bukuria jote më i faqe hëmë. Mes këngës hyjnore goce berberit, vargjeve të saj, nurit paskara. Thonë ishe bukur, rënë prej qiellit. Baluket e zeza ballin të kishin ngrënë. Edhe pse i prisje me gëshërt shërberit, prapë brenda natës, ballin ta kishin zënë. Kjo bukurie pa parë, zëvëron të dielli, aq sa rezja kur të prekte, të kishe i natë. Edhe pse Stalinin të shëtisje fjerin, pas gardit rrinte djemonia, ditë e natë. Ah, moj muhaxhire, qi bërë miletit. Ndërrimesh si zan i vijen i gjumë. Ah, qi bërë djaleris më i goce berberit, zëmër më theve, shpirtin edhe më shumë. Ngjyre buzës sate maroste çdo djalë. Bukuria derdhe i velo syrit muzikës. Asi së putën si kur një herë në balë. Askur së mori nuse edhe pse fort të desh. Erdhe si flat dhe si flat janë më lige. Mbete në përvargje bukuria rrallë. Me qafë more dynjan moj bukurina zike, kush ka mbetur gjallë të kujton me malë. E nisëm të shtukët të mbrëmje poetike me lirika të përzgjedhura të poetëve të qytetit tonë, jo thjesht për atmosferë, por për të përcjellë idenë se lirika muzikare rrjedh në kohra prej muzës së pashtershme të popullit dhe se ajo është ende sot ngacmim për frymëzim poetik në krijimin e lirikave tuaja. Frymëzimi poetik rron se Lumbarda në Peontit vazhdon ende të trokas në dritaret tuaja. Krijuesit e lirikave të qytetit tonë tashmë ngjajnë një orkestër e cila përfaqëson muzikë të shpirtit, të mikrobotës muzikare, brenda asaj shqiptare. Lirika përbën shkallën më të lartë të ndjeshmërisë poetike. Ajo është poezia e poezisë, rinia e saj, e përjetshme. Duke dëgjuar poezitë tuaja, ne do të ndjejmë e kuptojmë edhe një herë se lirika buron së brendshmi, nga hovet e zëmës dhe tërësimet e shpirtit. Dy nismëtarë të poezisë lirike të qytetit tonë që u shfaqën në fund të viteve 30 e fillim viteve 40 janë Hysen Emili e Jakov Xoxa. I pari kishte botuar në 1939 në vëllimi poetik Dizëllime, ku ndihet ndikimi i poezisë së Miqenit. Kurse i dyti, Xoxa, që do të bëjë më vonë romancieri që do të vinte gur themeli në prozën tonë të gjatë, do të krijonte fillimisht lirika shumë të ndjera, me sharmin e muzikës. Ju bëjmë sonte homazh të dyve. Ftoj Fatmirin të sjellim lirikat e tyre. Nga profesori Hysen Emili do të themi vargjet përgjigja e detit. Lufton si të luftoj, o njeri, që nga vargjet e mia kërkon qetësim, nxitë fortunën, të shtynë varg, për plasë, pa mëshirë, në përshkëmbinj, që s'dëgjojnë as tunde, dhe atëherë, kur varët do të munden ti me lumturi, do të hysh në gjë të detit të plot qetësi, dhe do kujtohet me mall të ri ajo që se ke njohur kur, që ke vuajtur plot mizori. Por tashti o lundërtar, rok timon e detit vartar, dhe shpirti lodhur që ndrit do të marrë e mandej, ëmbëlsisht do të ndri si qeliban. Jakov Xoxa, një këmbak që zemra ime.
Një këmban që zemra ime e gatuar në gjak e lot dhe rrahur në ndërrime. Kushdo tingull dha një drithme, kushdo drithme dha një tingull, çdo të diel me një klithme. Një këmban që zemra ime, por e rrahu aq shumë shpresa sa u qa në minë thërrime. Dhe çdo tingull dha një lot, dhe çdo lot e dha një tingull, por e shurt është kjo botë. Lirika e mendimit, lirika e peisazhit dhe jo erotike janë cilësuar me të drejtë trinitet poetik. Ato do t'i ndjekim sonde në bloqe të veçanta. E nisim me lirikat e mendimit, ku do të spikasin spektri i gjëri meditimeve, originaliteti i mendimeve dhe emancipimi i ideve të ndërthurura me emocione humane. Krishti nuk ka lindur në Betlehem. Krishti ka lindur këtu, në Mizaqen, ku Sifi e Maria çdo dimër e ruajtën jetën për ta rilindur në çdo pranver. Dhe ishte biri i legjitim i një mbreti, Apolloniat, që mashkull tjetër nuk lindi, dhe raca Joshua, e qyteti diell u kthye në kërman. Krishti nuk ka lindur në Betlehem. Lakmitarët e frontit në Bernat u sulën drejt portit ku jetonte Mariza shtatzan. E Sifi urt që dinte diçka, e fshehu vajzën në. Krishti ka lindur në kasole me kasht, dhe errat e natës i fryn velat e anijes ebreje, që e quan drejt brigjeve, drejt qyteteve biblik. Atje, fëmia i lindur në kasht Mizaqeje, u bë Zoti Krisht. Krishti ka lindur në Mizaqen. Të tjerat i dini sot e 2000 vjet. Veç nga brigjet ku ikën Sifi e Maria eterne, akoma qajnë detin e natës refugjatët, dhe akoma kryqëzohen qyteteve të botës moderne shqiptarët. Krishti nuk ka lindur në Betlehem. Krishti ka lindur diku në Mizaqen. Sifi e Maria çdo dimër e ruajnë jetën për ta rilindur në çdo pranver. Xhemal Gorej do krijoj një shteg. Flok të thinjur. Iku mosha kur se mendoni vërtetja. Një ditë edhe mundët e lë, e di. Pa buje zhurmë, si vdesin të gjithë. Po ta dish, diçka do të mbeten. Në mos past do të krijoj një shteg e të vit të këti. Në përshkallët e buzëqeshjeve, si u liber, do të ngjitem e do të ndriçoj bukurin, të largoj hijen e trishtimit, përpara gjunit, dhimbjen të ta heq me 2 pika lot.
në zbartë me jezi, ti fli, zgjuar jam mund, ti fli, i dalë në ëndra si në ëndër, nga shkallët e buzëqeshjeve, iki nga shteku që më vi. Mi shtyp maska, endem rrugëve të Athinës. Endem rrugëve të Athinës, si fantazma hi e varri. Herë si angjëll krye ngritës, herë me pamje prej të marrë. Herë i fyer i poshtruar, me një det të ngrirë në shpirt, herë demon i zëmruar, që trokas tek perëndit. Eci dhe nuk i kushket, mbi Gjeriza, mbi Baldovi, mbi prushyes në përqella, mbi rester, si vetëtim, si pushtër, me klysh në gojë, shtrëngoj shpirtin në përdham, them ta flak, ata shpëtoj, më mirë lule e barë mbi shkamp. Nuri Plaku, në Apollone. E mora një monedhë antike nga rënojat e argjenda të Apollonis dhe e bëra unaz në kishtin e ëndrës time. Nga faqe e saj, buluriti lopa e dielli, qushti i qirir rodhi në përshekuj dhe u bë dritë dashurish. Zëri u bë aron gurësh, edhe gurët u bën alfabet e perëndish. Nureddin Goriqi, tjegull e thyrë. Babaj në duar kish kallë, ndërtoj ura, shtëpi. Unë i ndihmoja, kur isha fëmijë. Njëherë qatin po bënim të dy, kujdes, birim. Këmba vendose të shtu, në fliste ai. Kur tjegulla e fundit vendoset mbi qati, atëre fillon edhe prishet çdo shtëpi. Vitet rodhën, qante babai, 75 vjeçar, dhe duart me kauri lageshin atij. Mos qaj, unë t'i njoh për trim. Oh, u thyë zemra, lirin. Kujtova atë tjegull në fëmiri, një tjegull u thyë përsëri. Ndërsa në zemrën e babait bindeshi. Valentina Dafa, kthim në vendlindje. E shkundur qelizash me dallaze qarje qeshjesh. Vrapoj mbi more drite. Kthim me kallo në vendlindjen time. Më presin të parët cazoq dhe kualipsi rrodhë. Hapat mbyllin gjurmët e ikjes. Flatrimi frymën zbraz në përshëndetje pa numër. Më kthe në ylbere, gjithë shka parasyve. Pragu, dhe nëna trajta të çuditshme, më gjunjëzojnë, më ringjallin mishit të largur, mërgjimtaret qeliza, që shjeqaret e mikë. Mirë mbrëma të gjithëve. Kam kënaqësinë dhe emocionin edhe ju falenderit shumë për ftesën që u ndodhem sot këtu mes jush, mes kolegëve të mi edhe mes krijuesve. Unë do ta filloj me disa hajke. Kam derin domethënë nga shkrimtari, historiani, i cili ka levëruar të gjitha shamret na Shleorgaçi.
ka kaq dashuri, kaq emocion, kaq bukuri. Hajde, në zë, ato flatra zogjësh në fluturim janë ëndra e ëndrave të mia që kur si ka patos. Ndjell kujtime, zgjoj kujtime, mlell kujtime, zgjell kujtime, në mes tyre do të shuhen. Si kur të mundja, djelin dhe kornis të avija, dhe si për kokës tënda të avarja. Sa e bukurie, sa e ftoft je, hajnë. Heti shtoft të zana, mos e shkel atë zamak, ke shkelur bukurie. Fëmijët e lagjes time, gjend janë bënej. Luanin të qeshur ata fëmijë, vraponin në rrugicën e ngushtë të shtëpisë sime të vjetër. Ishte më e gjerë kjo rrugicë, dhe s'kishte kufi me muret të larta sa ditët e fëmijërisë time. Këta fëmijë vrapojnë për një karrocë bebesh. Ati është dhe buzëqeshja jote e të lirë, dashura ime, dhe s'kishte kufi dhe mure të gjerë sa humbja dhe ndarja jonë. Që kam një dëshirë të shty të gjithë këta djemë me një klip më trumë caku mbi këtë lojë, të mbetur si relike e fjalëve të tua, kur unë me pantalona të shkurtra pas ditësh dëgjoja qeshjen dhe zërin tënd, shoku im. Shoku im. Por kam frikë se do t'u avras lojën me shpatullat prej borri, edhe duart e mbushura me lot nga malli për ty. Në muret e ronitur të shtëpisë së vjetër, me një kurrës pragu e kam këdhëndur emrin tënd dhe aromën tënde, në një kopësht të vogël ëndrash e kam ruajtur, edhe përqafimin tënd. Kur ti më rrijes si një verore në faqen time. S'kishte mure familja të larta sa ky shtati trisht të burri. E bëhem sërish ky trishtim. I gjerë sa mungesa jote. I lartë sa ky mur që nuk më lëtë të shoh. Dhe shkruaj përsëri emrin tënd dhe emrin tim në një gur të djegur. Dhe nuk rriten kur për ty, moj shtëpiza ime e vjetër. Të kalojmë tani në lirikën erotike, ku shfaqet butësia idilike, ku dashuria vjen si një vuajtje e ëmbël që shoqërohet me fllade trishtimi. Ndihet në to psikologjia e muzikarit që e përjeton dashurinë si një ndjenjë tronditse shpirtërore e fizike. Po, ajo që spikat është plekse e gërshëtimi dashurisë me bukurinë, të cilat nuk kuptojnë dot pa njëra tjetrën. Adhurimi i njëkohshëm i bën ato sinonime të njëra tjetrës. Poeti Fran Muksama usu rock në rinin e vet nga muzikjarka dhe i tillë mbeti, i ngrehim natyre. Tempulli i Firit, muzikjarkat, që do të na sjell artiste e merituar Roza Mernosti. Fier, krahërori muzikës, një oazë ndritur me hyje, syri qiellit pikon në ves, djepi blert me mblojsi hyje. Dejnë këngët e bilbilave, fushave zvërdojnë të mjerët, me të ndryshme pushojnë shpirtrat,
Shupa, këto luletjera, të qiltra, të bukura, të rëndëlin, të ëmbla, gojmjalta. Ato, o Zot, shtoja hi e shinin, princeshat kjo fushi do. Smerald me sytë e qelt, qërpikët gajtan në rema, të prekshën thesarin e vërtet, duhet t'i mrizosh në zemra, dashurin kanë fush e det. Në det të mëqa s'ka merak, kush ka hyrë në dohoj e thellë, një magji ka gjenë paras. Përparim hysi, edhe një omoj dafina. Edhe një omoj dafina. Edhe një se e kam hak. Se mundamoj shpirti në grima, kush kërmoqja pak nga pak. Edhe një, jo, mbushma plot. Edhe një, edhe s'dua tjetër. Se mu grisni, shpirti si rob, sepse griset robe vjetër. Robe vjetër s'mban më arna, nuk ban më, po flake te. Se nga jeta ke qurata, por me vdekjen se këmbej. Ndaj luftoj me shpirt ndërdhem, ndaj luftoj e nuk dorzohem. Dashuris i bie në këmbë, për atë po, flijon. Unë e di dhe ti e di, zoj tash. E di, nga unë nuk të rëmbesh kur, por veç nga vetja, sigurisht. Atë që s'ta thonë do të buzët, ta thonë sytë trallëtisht. S'kam frikë nga ty, nga vetja po. Zemra, arsyen s'ma dëgjon, gjithçka zguxon ta thot ajo, kuore ma ato që veç zguxon, që pallat uli edhe ma, qerpikët shufra të qelis, ti e burgosur je në të dhe trishton pas muresh natyrisht. Dhe unë, pas balli plot me rrudha, që peni hepur më muros. Shtë bësh, kështu e solli puna, si ty vetë vetën të burgos, ndaj jemi veç e veç tani, unë rri këtej dhe ti rri madan, gjithë kusht tek vetja është e di, burg, i burgosur dhe gardian. Proza poetike Nasho Jorgaç. Isha fëmijë, e u bëra burr, edhe nga pamja e oborrit të shtëpisime, vetëm një gjë nuk ka ndryshuar. Ulliri dhe pjellgulla vazhdojnë të rrinë të përqafuar. Koha asnjëherë nuk i ka ndarë. Nga herë kështu i mbaj mend. Ai i lartë, i thinjur, disi hierant, ajo e lavuar, e brisht, e gjelbër dhe plot nur. Nga njëherë të pandar, natën dhe ditën, në të ftohtë e në të nxehtë. Nga herë të rokur me njëri tjetrin në erë e në shi, dimër dhe verë. Nga herë të përqafuar, nga rrënjët deri në kreshtën e trungut. Va, si nuk u lodhen,
si nuk u mërzitën një herë. Ç'është ajo forcë që vitet kalojnë dhe ato i mban në kam? Ç'është ajo dashuri dërurësh që më zgjon ka qëmbël imazhin e përqafimit njerëzor? Bukuria e zhbërë. Pas qyre prisht e kujtimit tënd, ku dikur kisha mbledhur gjithë gëzimin e botës dhe drita jote mbushte qenien time, sa mizorisht u sol koha me ty. Ç'bëri ajo ashtu? Si të veniti dal nga dal, të hodhi hije në përviste edhe pastaj të plasariti e të theu. Të bëri copa, edhe ato copa i hapërdau ande i këtej në për rrugën e gjatë të jetës sime. Mendoj këtë dhe trishtohem. Sa brenga ka, sa pengje. Dhe atëherë s'di ç'të bëj. Kthej kokën pas dhe nis kërkoj copëzat e pasqyrës të krijimit tënd. Por më kot, sepse gjej veten kur përpiqem t'i mbledh ato, ashtu të shpërndara ditëve dhe netëve të trazuara. Shpejt kuptoj se ajo pasqyrë më gjiplote, thyer, pa mëshirë nga koha, nuk ngjitet më. Se edhe po të ndodhte e pamundura, ti mblidhja prap, nuk do të arrija të asilja rishtas para vetes fytyrën tënde, sytë tu, nurin tënd. Në vetë, sa i pafuqishëm jam. Dashuria nën qerpik. Në ata qerpik që bukuria jote. Është bukuria që ndrit botën time. Ta të pjetë qerpikve, zbret nuri yt i purpurt. Ndizën dritat e syve të tu. Ana shtyre, theksin krah të alëndyshesh. Më poshtë, vezullon koria e vjollcave. Te buzët kuqëlojnë trëndafilën. Nën ta shtrihen lëndinat e fshehura të kushës. Prej këndej, gjarpëron shtegu i bardh i kodrave. Si për supeve, varet shelgu i zi i klokëve. Në ata qerpik, bukuria jote hesht. Zëri saj është frymarrja e gjoksit tënd. Atë zë, vetëm unë e dëgjoj. Aurora Damini, në mësim. Shpjegoj kohën e ardhme të foljes unë do të vi. Ti do të vish. Por kam një jetë malë që po të prez dhe ti ende. S'po them. Si e kam frikën këngës ma gjep se të sirenën. As jo shtjeve të magjistricës cilëse. E di, as për bildë që polifem, së të ndalë do të rrugën, po atëherë,
që është je llogarish të duhet të mposhtësh. Që mjegulla thashe themesh të duhet të qash, gjërsa të më gjesh në këtë fshat të largët, kështu të qita, të barë. Nxënësit të çuditur nga hudimi im filluan të përshpërinë. Fëmijë, ku e lam zgjedimin? Ai do të vijë. Aida Haxhiaj, ku je? Ku je dashuria ime? Ku je? Kur të bëhen lule, të më bëhesh rënë. Kur të bëhesh yll, të bëhem këngë. Kur të bëhem dimër, të më bëhesh diell. Kur të bëhesh zonë, të bëhem qiell. Kur të bëhem sy, të më bëhesh qepar. Të mbjellim trëndafila, të kuq, të barë. Faleminderit. Ma kupone, gruaja e bukur. Po ta shohësh një urë, mbi të cilën kalon një grua e bukur shumë, do të dridhet ajo urë. Mirë po, kur një urë, apo një kur, apo edhe thjesht ajri e ndjen drithërimën kur kalon një grua e bukur, merrni me mend se ç'mund të ndodh me mua, si me çdo burr. Ndërkohë, unaza në gisht, gërvisht, gërvisht, gërvisht. Majlinda Rama, prit capak. Kur më ike si stolisur, gjenë në dhimbje gjake palc. E muzverdhe lodi kripur, djel dimri prit capak. Kur me erdhe këngë gushës, për mi vapës zjarë flak, e me ike buzë djegur, djel dimri prit capak. Kur më buthe, më plagose. Pa shëruar i ke vrap, e më lutet të lija, djel dimri prit capak. Kur më shfaqe shije hëne në për dalgët me dalas, e me plagët me qëndise, djel dimri prit capak. Prit capak o qirim, prit, ma shuaj për vëlimin, e me zërin tënë që stretet, të ma zbusësh pikëllimi. Të trajtë kote. Të gjithë ditët e mia tani janë pritje. Të dy lindëm në tavanin e fshatit Sheq Marinas, e këndon të pylli i nusërisë nënave tona, atëherë ne shikonim hënën që na dukej si sisë, dhe zgjatim duart. Me duart e zgjura ti kape një zog edhe ai të hyri në gojë, dhe ti po këndoje. Unë nuk dija të kapja zog, unë qaja. Ti dashurove atë ditë që kishte humbur një hero, aty në fshatin tonë, për të cilin vajtonte në pullazin e shtëpisime, ai zogu që kape ti ditën e lindjes. Fëmia i komshiut me sy myzekeje më thoshte se ai zogu nuk janë se humbi heroj, a i janë se ti ku ty e dashura. Të gjithë ditat e mia tani janë pritje. Aleksandr Bardi, gjinjt e të saboriturës. Pa dashje, një qasti pa të prekur. Zut qaj, shkoj papritur. Dikushta ja kisha trembur, dy zogjit të artë, të paritur. Në bluzët o foleza,
sa do desha t'i të rëzoja. Në në thoshte, jam me grerësa. Fqinja thosh, me cicëllonja. Nga Odise Plaku, hiq mu moj lanete. Mjerë unë i mjeri si duroj pa ty. Ditët me humbasin nuk më bëhen dy. Trupin që më lakon por si degla i thije, si ti nuk kam parë, si e bi për ndije. Herë më bëhesh flutur, e më rrimi sup, herë më bën drit, e më verbon syt. Qfar dreqin më bëre që më lepa gjumë? Faj më thua spate, po qfaj pata unë? Pse më preve rrugën dhe hige në vratu? Bëj të ndjek nga pas, por që nga më plak. Qesh me mua, qesh, jam bërë për sevap. Bëj kujdes të tem se do të zë me lak. Gjoksin lanë në krua, lërën e freskon, hiq mu moj lanete, keq po më tërgon. Lartë e poshtë në rrugë më dertë si prinat, qëfar t'i bëjmë moshës, nuk pas kam takat. Trupin që më lakon, por si degla i thije, si ti nuk kam parë, si e bi për ndije. Dhe mi do të ndjekim një intermezzo nga motrat Mile, Valde Hungareze e Bramsi. Natyra e mjedisi I papërsëritshëm I saj, gjithmonë janë të pranishme në lirikat e poetëve tanë. Për to ndihet madh e adhurimi madh. Shtëpia, pemën, lulet, dekti, muzgu, zosht, e plot fjalë kyçe e përcjellin peizazhin mysëqar. Ai vjen në harmoni të plot me gjendjen shpirtërore. Bashkim Çepele.
Era e vendimjes. Rrukull vitet shkojnë radhë. Qunak këtë ika, erdha bori bardh, brodha, ku nuk shkova, burë i e rënd, po gjëmbi thereckës më mbeti në kam. Dhe në shpirt më mbeti qelli plot me dritë, fusha porsiteti, musk, i trëndafilit, udhët gurëshqita në plugur, me balt, buajt, ndër korita, kuajt, jele artë. Në çdo arë pluri, këngët toje, hëna, nuse nuri, yjet, por si gomgje, ca vinë si të kuq, ca vinë i jeshlim, bilbilat të çmendur si një tufë pandiv. Plepi, luan me erë, zërin dreth një sok, erë Jasemin, erë Porzilok, era e vendlindjes, në bie, në kokë. Si erë vendlindjes, jo, nuk ka më dot. Lulieta Danë, shtëpia statike. Në një fshat Andetit është një shtëpi e vetmuar, krejt, si shtëpia ime e fëmiris. Do ka rrotullohet, ajo rrje ngulët, statike, pa qiell nga hijet e më dha të pembe. Oh, po kjo qeka vërtet shtëpia ime e pa lëvizur dhe rrotullimi i tokës i ka sjell deti pranë. Një ditë u futa të shija një film. Antenën e televizorit ende i gjeta në majën e plepit më të lartë. Shtriva në krevatin e vogël prej dërase, vizatuar me gjina jeshili dhe pula të kuqe. Preka dy tela që më bënte babai muzikë. Ata kënduan këngën e vjetër. Dhe fjeta. Kur të zgjohem, kush e di, çmale do të më kenë rrethuar. Alfred Mehmeti, balat vjeshte. Kur era bri lufte rëqeth zemre kopshtiesh, kur pyet me dyll frike zëverdhen pak me pak, në ator vjeshta arin u vjen drurve, dhe kur me t'u shkreton në skelete, cullak. Kryqëzat vjeshte, as kusht se nuk të shpëton dorë. Perandoritën në nështruara, pyjet, kopshtijet, e qëtë të një veç lule shtrydhi artificiale, pozon mbi tavolinën e së dashurësia. O vjesht misterioze, as kush s'të shpëton dot. Drurët zhvesh prej zemësh dhe kurmin jo kurse. Shtu, fërgëllojnë se, edhe zemën në time, gjithë brënda kurmit më zhvesh e më rëmbe. Aleksandr Zaka, Lulet e Majit. Sa shumë të rënja, sa shumë të dashuruarja, në ditët e para shqetësohet maj. Dhe malet kanë ende të borë, dhe malet ende s'kan vleruar, mbi kryet çdo lulet, çdo dëshmor. Sa shumë të rënja, sa shumë të dashuruarja, ku do t'i gjej ka shumë lule maj? Por qielli ka resi të ndafilat bardhë. Të ndafilat e bardhë në të kuqe do t'i ngjyej gjaku i diellit. Edhe ushtarët shqetësimin e majit e din. Edhe lulebore nga të bora e maleve do të nxjerrin. Dhe vogëlushët e din, dhe rin të menduar mbi mashje në kopshte. Dhe në uzin shqetësimin e majit e din, vajzat punëtore. Sa shumë të rënja, sa shumë të dashuruarja. E megjithatë, për të gjithë, ka lule maj. I dënuari Magdena dhe
Mikel Koliqi, pranë me jenë burgu me bashkë të bisedoni. Dëgjo Mark, nga Spaçi kanë stem një poet burgosur Aleksandr Zaka. Kur flitat na pranë meje me temperaturë deklamonte një poezi të tij në gjumë, unë kopjova, a do të djosh? Patjetër. Arti i ri revolucionar, filozofar sot në shqiptarinë. Ja po ta lexoj siç e kam kopjuar. Motra ime që punon në uzinën e vajrave vegetale, flokët që ka të bukura, dhe syç ka të kalpërta. Shokët pasdite, po në shkollën e mbrëmjes e thrasin, Kleopatra, Kleopatra. Na i mankohet të lindja i bukur, dhe reshtat bjondë dhe syç ka të kalpërta, se në rrugë, edhe kur është me nënën, djemë që thonë, mund të ndalësh Kleopatra? Në shtëpi thonë se ajo bën dashuri me një djalë atje në uzinë. Unë jap të drejtë, edhe pse nuk e di pse motra ime ka nisur dashurinë. Në shtëpi u zumruan dhe i thanë, mos t'i pafshim syt në shtëpi. Dhe ajo iku, nuk e di se ku, me atë djalin që bënte dashuri. I dënuari, Magdalena, përkëthysi latinishtes, filloj të vazhdonte në teknisht. Nëna jeme ankohet se kitja të bukur, preari flokët e sytë rreze 4, veç rrugë kures me mamën për bri, horat e ngasin, pashtriu Kleopatra. Dhe perla e ati për mua është vajzë nga toke huaj. Vajzë nga toke huaj, vajzë bukur greke, në tokën tonë pëse herëve. Na ka thënë se prindit e tu ishin komunistë, dhe pas luftës, pas pitores, pas prakalimit në Athinë, ranë në malet e gramotit dhe rvetësh. Dhe vlau i bashkë me ty qau, Gjerman nuk ishte, po kush i vrau? Kush i vrau? Kush i vrau? Vladimir Marko, kthej kokën. Ngre sytë e përlotur të natës. Vështroi balkonin e qiellit të vrarë. Ku zonjusha e vogël ditë ka nder ret për t'i tharë. Ret thahen dhe unë lage në palc të shpresave vetmina. Dielli i shpirtit perënduar në dhimbjet e egër gjithësia. Kthej kokën nga vetja ime. Sa më dhimbë se në sytë e mi, i përmbytur nga mendimet, ret thajnë mbi mua shi. Dirikat e mendimit që do të ndjekim tani, shfaqin qartë ndjeshmërinë e lartë ndaj realitetit dhe dukurive të jetës shoqërore. Do të ndjek e do të vras këtë korpnaj si re e dëndur. Pa më queni dordolec, ndofta edhe plak të çpatur. Te kjo arë bukurie, ku zverdhon shkronja e farës, ku këndojnë e qaj më shqip bukuroshet të zogjë të fjallës, pa më queni provincial, varfanjaka të pashpres, pak nga pak, kështu do të shuhem si një murg me zhgun do të desë. Vërtim Borishi, qelli vëkurohë, nëna ime, një pikës e zezë, ja pa afrohet drejt meje. Për mes ajë, avullve të bardhë, të pejzajit industrial, do të flasë nëna. Që fjallit të balë? Do të flasë nëna. Fjallit heshte kanë. Lotët në ndihmojnë të shuën malë. Po largohet nëna. Po largohet nëna me puthim në dorë. Avujt e barë fulem. Qelli vëkurohet.
zëqare. Fryn, fushë. Grumbullohem rreth, një tufan me dhembje gjokë si zëqarit, toka sketi, këmba sa e prek, hidhet e përdridhet si për zjarret. Fryn me tinguj, që për kull valtari, gishtat luan ajer, o shok, ku jeni? Toka s'është e jona, s'është yni ajri, ku ta kthejmë supin, ku do ta mbështesim. Valja veti dytë, frym vlladi ngrohtë. Të tjerët të vinë, të tjerët ku janë? Mbështetu moj këmbë, jona je o tokë, vale dhëmbje son, jeho si këmban. Hidhe moj, hidhe e këmbana. Ylli Buqarak, arsyeja është drita që na çon përtej territ të ngërlleshës, poshtë barkën e zëmërimit të plakos, zgavrat e poshtëruara të shpirtit, por pa urrejtje për mjeranët ignorant, që na qejf e përdhosin gjuhën, është një dallë që sklavron me gjakftotësinë e saj, rëmon apokaliptike nevojën e dur të sendeve të pështira, gjakun e derdhur në gojën e ajrit të neveritur, hermatisjen e venave me qetësi olimpike. Dy pleq ngjiten në malin me ullim. Në malin me ullim ngjiten dy pleq, përmes barrave të larta savan. Plaku qanë përpara dhe plakën me të keq kapur pas bishtit të kosës e mban. Qielli i vjeshtës ndrinë për sipër, si lot, pas shirave të gjata me i kaltër se kur. Fëmijët i rritën dhe ikën në përbot, dhe vetë mbetën fare vetën, grua dhe burë. Të lidhur pas gjithshmërisht prej shoktit, në një vjesht të largët, zdi kur, për herë bashkin grysën stinët e motit, pandashëm, si dy simbole mbi klamur. Të rinjtë të një s'kanë klamur, as simbole. Në pave dëgjojnë natën muzikë të shëmtuar, e vobetët të duket, puritane dhe plogët, çdo gjë me kontin e kohës së shkuar. Bruna Boqova. Kohë larg. Kam kohë larg. Me medjen, sot të i shpirt. Largësia mbetet qarku i vetmis. Aty pres të bien nga lartë, copra qiell, copza të vetmuar e faltërsi. Kam kohë larg, e vetë me ulëras me lot jetë. Largësia rekrah atje, mbi mal të shkret. Si një emblem do të ngelem pas kohësh.
larg teje. Emertino Lascali, për humbje. Copëza fletoresh më kanë mbetur në mendje, mbushur me skica dhe poezi, e humbas vetveten sërish në përëndje, ngatrohem me vargjet në përshi. Kaltërstia ka humbur për te i reve të rënda, dhe koha më sjell vetëm vetëmi. Zgjuar jam, portretën në përëndra, ngatrohem me vargjet në përshi. Në trungun e heshtjes e vara trishtimi, më dojqë malë jetjes për ty, për loden shisat e mia për frymëzimin, ngatrohem me vargjet në përshi. Dhe mendime degdise në të shkuar, ndje jafshin e shtektimeve në gjithë, buthem kujtimet e mia me vetëtima, dhe unë ngatrohem me vargjet në përshi. Haxhi Kalluci, mes mosha ime, mes mosha moshuar, në sofrën e saj, të gjitha janë shtruar, latanti, adoleshenti, rinia, burëria, gëzim lotër bardhi, lot trishtin ziu, besimi dhe shgënjimi për ardhmëri. Në kokë të rralla finja të kachme për pleqëri. Fran Ukcama, Rosa për mbite të thinjur. Filmi është kreativu. Jo nga plakja, por prej dimri, reve të speta. Për mes resh mbi val të serta, vargëzoj në rosat e egra, që për te i bin të harlisura zbresin mbi banina e pisha, gjodet gjallrojnë në gryka, vjosa, semani, akërmia. E kam dashur një ros të egër, me atë golfin njërje shile, si shkon të dita e verit, dimrit në qernë e grasile. Nuk e vrama, nuk e poqa, në gëmusha mes marine, e kaplova, e mështova, sa e ngroha, në përashe dashurie. Edhe një të fondit që të mos ngrijema. Bujarama, dasëm si që do. Variant moderno tradicional i nuses 15 vjeqe. E do tradita. Das moresha, loj, soj, farshëm. Skili pacur, përgjimtare. Sa dinusja të nusëroj. Kënga cmuaj se me, kur të flasë, jo të vjerë moj, revan një ngrënëse, komuniku se vesh më vesh, shkalla absolute e thashetemit, se s'të lë hengu të dëgjosh. S'mungoj në pëshërtimat si dert të shamizezave lidur, kur që mnu se ne e kur në flista i, që u bëfshin e shtrat drit. Dhe nusja, si thëllanza e rëmbyër, e verbit të zakonit,
sy lot për dhe, në moj, kur do shkoj unë? Nuse moj, erdi dada, pas kalit të pajës qie, hoj nuse moj. Hej, kënga gradishte, qëtë përcjell babajt e porta, vetullën si lëmbi bal, zë mustaqen të përdredh, a shpërsuar thot të fjallë, mos në turpërot e burri, të rënë që në dhëmbë edhe bal, është shtruar deli gjallë, i pjekur, 20 vjeçar, pasat moderne. Ade mbi tufën madërgonave, këputur nga dora e një syri strabik, pas shkelmimi të qizmes lastiku, me numër jashtë serie të një këmbe mos o zot, 6 ngushtuar. Dasmoresha e krem patinuara, buzëqeshtas të përuara, atë betë quajtura sojlije, flake tu pëzën, flake të rëndafillat e bardë, janë demode, nuses i veshklasin e i aprojnë madërgonat. Faleminderit. Një vend të veçantë në kopshtin e poezisë son zën poetët. Vargjet e tyre janë plot kumte dashurie për jetën, për njeriun të cilit i kanë falur zemrën. Në to pasqyrohet qarta zbota dhe psikologjia femërore, delikatesa, ndrojtja e tyre. Lirikat e para erotike janë të shkruara plot frymëzim prej tyre. Rozë dashur. Mimoza Çobo. Se kush isha, nuk e di. Në përves hapat mi ndiqe, si të vëndzën të mëzije, në përshtigje leqen ngrije, se kush isha, nuk e di. Kur një natë me penë pyje, në përqepe mblidh një yje, kur misy lidh një ndritje, bus qërshis jebin shije. Më the unë gjallë yjesive, kishe frik afërt mërije. Më the unë gjallë përëndive, një jerike, një jërvije. Qelit vetën nuk më lije, as kurandja nërkorije, s'mund të rria, qel pa djerë, s'mund të rria, yll pa qelë. Në përves hapat mos më ndiqe, si të vëndzën të mëzije, në përpyll leqe mos ngrije, kur për mua gjë nuk dije. Desha dhe diçka tjetër për kujtes. Me qenë që është një moment vërtet shumë interesant dhe solem, duhet kujtoj poetin e madh Dritro Agolli dhe disa gjëra shumë të shkurtra. S'ka asgjë për qeshur. Si kam dashur kur gjërat e bujshme. Dhe shpesh jam menduar duhan duke pirë. Ka gjëra lakuriqe që s'janë të turpshme, si që ka dhe gjërat e qëndeshme, të veshura mirë. Ja, e vërteta, rri lakuriq nga herë. Ja dhe gënjeshtra, me petka riveshur. Më thoni, cili ka turp dhe cili ka nderë.
kjo që ju thash s'ka asgjë për të qeshur. Jam pasanik, o toka ime, o malli im, o plis, o dru, o part. Përsi për buk e gjelpërim dhe poshtë krom dhe naft. Në gjirin tënd jam pasanik, ma pasanik se mbreti. Kam grur, qumësht, naft qelik, kam shpirë të malë poeti. Matilda Dushko, vajza pse s'flini. Vajza, flini. Pse s'flini? Pse I lodhni yjet me pyetje? Pa marrë përgjigje nga ata. Pse hënës si kërkoni dritë? Kur ajo për veten nuk ka. O vajza, flini. Pse s'flini? Në netët pa yje, pa hënë. Në detet e qeta pa dang. Në ëndrat e bukura pa lot. O vajza, flini. Pse s'flini? Do shta do të prekni nesër ëndrën që ju s'qej sot. Vjoca Tiku, dashuri pa distancë. Dielli im ndriçon ditët e mia atje ku je ti. Ku shkel tokën e butë dhe prangaron me qenjen tënde. Qielli ku ndalon vështrimi yt, ndan në rete, kërkon pingull, dielli me ëndje. Hëna me prerje të argjend, pikon dritë e kthehet në lot malli të butë. Ti vjene me përkëdhet me petalet e ndafilin i gjumin tim, dhe letësisht në puth. Duke me lënë në buzë ëmbëlsinë e botës, më përqafon si fije djallore me djersin e mistershme. Dhe dy shpirtat tanë lundrojnë në viset e ëndrave të hareshme. Kur aku vjen I dashuruar, dhe përbëlit sytë e bardhë, ti më mbështjell të tërë në krarorin tënd të artë. Të dy shpirtat tanë që fjetën të lidhur bashkë, zgjohen e ikin duke pritur përsëri natën me yjet lartë. Eleni Liçaj, syri hajdut. On vakabonde. Ti, vakabond. U quajtëm kështu që 16 vjeçar. Ne puthëm jetën, vodhëm fshetësi. Na qeshni në syt, ne hajdutëve të mark. Ne vodhëm puthjen dhe na përzun me gur. U shkëtëm në një qenë ku mbollëm lule. U hodhëm yjeve nga një dizëllon. Mësuam, edhe mjelma të putheshin. Në përfshetësira hymë në univers, të vidhnim kaltërsi të virgjëra. Gjithësia e pa fund, na duke je jona. Syri hajdut ku gjenë të vifte. Por bota zvidhe jetë. Fran Ukcan, kur kam zemën e një femre. Kur kam zemën e një femre, edhe busullën e një mëndje, botën krejt e fus në ëndje, oqeanin qaj patërmje. Kur kam zjarin e një gruaje, kaloj halë, hedh vujtje, si gjadari rini gjuajtje, një ushtri e shty më tutje. Kur hurb mjartin e një zonje, gjoksit si zgjua plot hoje, bërë mbret I një pote, jetën e kthej në sheshelore. Alba Stefa, liria. Tani jam e lirë.
e lirë të marë frymë, ajër të thithë, mushkërit të mbush. Ajri më ngesë në fytë, ajri im jeti, ti mungo. Mungo në qiellin tim, në qiellin pa diell. Diellin e vodhe ti dhe më let pa dritë, kam shpirtin e rësirë. E janë ndryqon, më ngroh me puthje, më puth si që ti veç ti. Më duhe, se që purike nuk ndi më drithërim, as jarë, as dëshirë, as rënkim, por veçangë dhe melankoli. Ditët përtojnë, netët të flendin, veçorët nëzitojnë, orë pa kohë, kohë pa premtim. Të desha të më duash, të dua që të rish e të mos duash, por se më deshe ti ëndra ime, aromi, dashuri. Arben Vedo, grindje kitarash. Si mjelma grab kitara, që grinden në shto mbrëmje, dhe tingëllojnë telat si ofshama. Unë e di, se grinden shto mbrëmje kitara, edhe lëshoj tinguj të sjartë burra segovianë. Gajtan, harku i vetullës, kërcim një zjarit një dismeje dhe teje, në të kapsha moj vetull do të shkule të pish të rofeje. Jakov Zoca, hakmarja, si një zusk për para tefit, po për dridhesh në përkëmp, duke fryrë gjinë e zjarët, por si brumi, por sa ardhur, duke shkryer zinxhirin e gushës, duke tretur në përdhëmb, si të mos ish flori i tretur, si të mos ish sërmash i zbardhur. Helm të qoftë ky pendimi, kur i ëmbël të është kujtimi, kur s'të qesh sy për lotur, kur s'të qanë buze trashur, mora hak sepse kjo zemër po më dridhet si të mini, në kënd të shamiz lidhur, kur është defi në të plasur. Ja, tani për para meje seç që ndronë si një kokon, me dy duart kryq mbi gjinj, para forcës rriti sus. E los me ty, e los me mua si kokona me të zonë, të qërë sklavë, mu bërë sklavë, lotin duke cjerur, dhe u shkrim në përzjarët, që ti lut edhe më lus, si kur s'qem argjendi tretur, si kur s'qem flori i derdhur. Ju drejtohem juve, zoti Orgashi, në takimin tjetër, shënomni edhe mua. Baba im ka lindur në Kallë të Fierit, edhe unë vi nga Banka e Muzikës. Përpara disa ditësh, u festua ditëlindja e parë mbas vdekjes së Dritarova Gollit në Tiranë. Në një bisedë paraprake në telefon me të shoqja Sadien, i thash, vendosni një karrike bosh në mes
të rreshtit të parë, edhe vini një tuf me lule. Dhe kjo karrike bosh të përsëritet të paktën për këtë vit, në mos më shumë, që të kujtohet e të nderohet drejtëror Golli. Unë atëherë recitova një poezi të gjatë, të cilën e improvizova direkt në emisionin e Radio Tiranës dhe pastaj e zbardha. Por sonte, me që është fundi i këtij takimi, do më lejoni t'ju lexoj vetëm disa vargje. Faqe bardhi, driteror. Kush tha që iku driteroi? Jo. Nuk i ke njerës si ai. Ai është ullur në fronin e tij, në pjedestalin për jetësi. Si mund të iki driteroi? Ai është mal i rënd, dhe malet nuk vdesin, por kthehen në legjend. Nuk mund të vdesin burra si driteroi. Ndoshta u lot shumë e shkoi të pushoi. I dashur driteror. Pusho dhe preku i qetë. Punove dhe u dole sa për 1000 vjet. Tashmë mërmjes poetike i erdhi fundi. Poezia e Spiro Sotës, Dëshirorja, le të shërbejë si një mësim për të gjithë në shqiptarët, që të gjejmë gjuhën e dashurisë dhe të mirë kuptimit me njëri tjetrin. Dëshirorja, Spiro Sota. U shofsh, u shofsh, u shofsh, rrofsh, u lartofsh, lulëzofsh, u trashkovsh. Të madhërishme ke dëshirore, o gjua ime, gjua e poetve që u dogjën si qiriri, gjua e patriotve, simbole të përjetshëm nderi, gjua e herojve dhe trimave të qartë, gjua e sharve dhe mallkimeve prej ferë, gjua e urimeve dhe bekimeve të perëndishme, dhe prapë në mënyrën dëshirore, si plakat e vjetra, kur vëni gjumë fëmijët, mërmëris një lutje. Art një kohë e të shuhet gjysma e gjuhës time, të zhduken mallkimet. Art një kohë që në tokën time të mos linden më njerëz të mëdhenj. Art një kohë e të linden vetëm njerëz të mirë, qytetar të denj. Rrofsh, u lartofsh, lulëzofsh, u trashkovsh. Të madhërishme këtë dëshiroren, o gjua ime. Ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe paqim të tilla aktivitete së mëshme. Natërit.